Mirë se vini në botën e yjeve. Astrochart, bëni subscribe për më shumë video. Katër kombinimet më të tmerrshme të horoskopit. Në vend të parë, Demi me Shigjetarin. Demi kërkon siguri dhe rutinë, ndërsa Shigjetari dëshiron aventurë dhe liri totale. Ky kombinim shpesh përfundon me mosmarrëveshje dhe tension, sepse secili e shikon botën shumë ndryshe. Në vend të dytë, Luani me Akrepin. Të dyja shenjat kanë energji të forta dhe krenari të pathyeshme. Kur bashkohen, shpesh lindin konflikte mbi kontrollin dhe dominimin në marrëdhënie. Të dy e duan vëmendjen, por në mënyra të kundërta. Në vend të tretë, Binjaku me Gaforen. Binjakët janë spontanë dhe logjikë, ndërsa Gaforet i drejton intuita dhe emocionet. Ky kombinim mund të çojë në keqkuptime, zemërim dhe moskomunikim të vazhdueshëm. Në vend të katërt, Dashi me Peshoren. Dashi vepron menjëherë dhe kërkon veprim, ndërsa Peshorja analizon dhe kërkon harmoni. Ky çift shpesh krijon grindje për vendime të thjeshta dhe nuk arrin të koordinojë energjitë e kundërta.